që jena mërziti të la. Dy orë në telefonin të mëllim të kërë. S'kira që me ba. A dhe qënë. O që ato me i kërët. A jena me shku në akum? Ashtë një shpje vjetër, a shkuj me e kontrolojnë. A një, po shkuj. Dhe qënë. Duket se pashti qatë të siper. A më vërë, të të kosh. A një itë na.